rinia shqiptare e rritur në Zvicër, sikundër edhe kudo në diaspor, tani ka edhe një problem tjetër. Ku dhe si ta gjejnë njëri tjetrin? Martesat që bëhen mes të rritjet që jetojnë në diaspor dhe atyre nga vendindja, viteve të fundit këtu shpeshherë janë përcjellur me vështirësi të mëdha. Qenë ma shumë ti se është një shqiptar që jeton jashtë, sepse për neve fëmijë që jemi rrit jashtë është pak ma vështirë mu taku me ata atje, sepse jemi një pushim po jo një kod gjatë dhe nuk mundesh për një kod shkurt me mi pa si që është ai person. Ideal është të gjësh një njeri që ka jetat të dy kulturat. Dhe me thonë, unë nuk ma kishë marrë menja të shkojnë Kosovë dhe dashuron atje. Se ai, dhe me thonë, ai djalë e ka një kulturë që unë e gjysë, dhe me thonë, e kam, po mu ma mërmenë që një njeri që ju rritë këto me të njëtat probleme, me të njëtat krizat identitetit, me të njëtat vlerat, me njëtën filozofi, ai përshtatët. Ska ju dalon juve dyve dhe ska ju bashkon? Pikrish kjo nuk na dalon hiq nga njëni tjetri, sepse i kemi problemet paka shumë të njëta, me balëficimin e jetës në Evropë, me të kaluarën që kishim Kosovë, me të ardhmen që do ta kemi, dhe me thonë përshtatemi shumë në shumë aspekte. Këta fëmijë të bukur shqiptar që kanë lindur dhe po rriten në Zvicër gjuhën shqipe flasin pothuajse vetëm me prind, me njëri tjetrin flasin gjermanisht. Ata dhe mendojnë gjermanisht. Jo, ma, ju vëdi nusë më kapë? Jo, ma, ti ishë historin në. Shajtë me me Mi u kmonë, mi u kmonë e nërkë naturë, kone të është unë të shredën, mi fa me hea, se të nuk nërkë në të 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 shne. Mi se gëjsh një vetë me gërë, jo, të e të gëjtë më shanë shne? Nuk unë shne. Ne, to? Ne. Nëse institucionet tona nuk do të aprëngjajnë shteteve të mirëfillta duke të treguar për kujdesje institucionale për diasporën, atëherë këtyre fëmijëve, e tëra e që do të mbetet shqiptare, janë emrat e bukur që së paku një ditë do të ua kujtojnë dashurinë e madhe të prindëve të tyre që kishin para tyre.